Ce-a vândos në lidhje me katë personat arrestuar? Dhe cilat janë akuza? Gjykata verifikoi kushtet e zbatimit të masave të sigurimit që kanë bënë me ndalimin, por edhe me caktimin e masës sigurimi ndaj 4 të ndaluarve. E vlerësoj të drejt ndalimin, sepse kanë ekzistuar kushtet e përcaktuar në erin 253 kodit procedurës penale, por në lidhje me caktimin e masës sigurimit, bëhe i fjalë për një kaset ose incizim, filmim të bërë në Maltëzi, midis kallëzuesit dhe shtetasit e pandehur Gzim Paplekaj, për cilin ata, kjo situat i ka kriju një emocion të caktuar dhe ata nuk kanë kontaktuar me të për t'i kërkuar si pse ke bërë këtë gjë dhe më pas, pastaj edhe e kanë dhunuar, por kjo nuk përbën vepër penale që ka të bëjë me ndjekin nga ana prokurisë kryesisht, por me ankimin e të dëmtuarit nga vepra penale nëse do të kishte. Kishte edhe akuza për shkatrim prone, por që akuza nuk kishte sjell një vlerë dëmi për të përcaktuar nëse kemi të bëjmë me veprën penale shkatrimit pronës apo jo. U vendos 22 muaj afat burgim për t'i dhënë prokurisë kohë për të verifikuar nëse shtrëngimi për të dëshmuar apo të deklaruar i është kërkuar shtetasit kallëzues për ta bërë para organit procedimit apo thjesht për bërë një video tjetër që dëshmonte një diçka tjetër që për mua nuk përbën vepër penale, por edhe për gjykatën s'ka pse të bëj vepër penale. Pas 2 muajsh do të verifikohet ecuria e hetimit dhe përputhja e kësaj akuze në nenin 312A të kodit penal me faktin për cilën serviret si vepër penale. Për mua nuk ekziston vepra penale e nenit 312A të kodit procedurës kodit penal dhe besoj që gjykata pas 2 muajsh është e detyruar të urdhërojë lirimin e tyre. Faleminderit. Për sa i përket akuzave për krime zgjedhore. Të shohim, do ta vlerësojmë nëse jemi para rastit për të ankimuar apo para rastit për përshpejtuar verifikimin e detyrave që ka lënë gjykata. Faleminderit.